Pëllumbesha Gjoni ishte dëshmitarja e vetme e Gjyqit Hajdari në seancën e radhës. Në mungesë dëshmitarëve të tjerë VIP, Berisha e Minarolli, të cilët nuk janë kontaktuar ende nga toga e shoqërimit, Gjoni ka sqaruar momentet para dhe gjatë atentatit ndaj Hajdarit. Kam qenë ulur në një tavolinë me Azemin e familjen e tij, mbrëmjen e 12 shtatorit, tha dëshmitarja Gjoni. Ai pasi u nda me familjen, u ngjit në zyrë për të parë kasetën e mitingut në Fier ku kishte qenë atë ditë. Ndërkohë, tha ajo, unë po prisja burrin të ikë në shtëpi dhe pash një makinë të dyshimt, rrotull se lisë Partisë Demokratike. Pas pak Azemi në shoh të dalë nga selia ndërkohë që flisem në celular. Nga pas e ndoqën dhe bodyguardët e tij. Isha vetëm 5 metra larg kur Azemi u takua me dikë dhe nisën të zgjeshin pasi përmendën emrin e Berishës. Pasi vajti Azemi ke makina, aty Azemi ka bërë me një person, nga të moment e një person tjetër, në dëshëm, në blok, me pak si një për, simpati, në qeshë. Nga të moment është vradë shqyrëtus, njeri nga shqyrëtusën, është vradë Ase Vajdani është brarë dhe një tjetër që e të roqën zvarë dhe e kutë në makinë. A të në vizë të poshin që e zuki gjatë dhe e morë në kutë në makinë. Dhe të dhe ka brarë të topë. Që është brarë në të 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 një të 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 shpila gosë dhe e ka marë e ka kutë në makinë. Në kutë në makinë në e ishi këta atë që që duan. Për herë të parë, sipas dëshmisë së Pëllumbesha Gjonit, rezulton se mbi Azemin është shëlluar dhe nga njerëzit brenda foristradës. Ndërkohë, ajo tha se ndër njerëzit prezent në vendngjarje ishte edhe Jahu Salihi. Kanë qelluar të gjithë, tha dëshmitarja Gjonit, çka solli dhe provokimin e të panderit Jahu Salihi. Personi i tretë që ka dalë nga makina, ndodhet në bazën e atë akuzuarve si pandeur apo jo? Po, ndodhet. Kush është? Jahu Salihi. I po tha vetë mua ja. Ne do të shohim të gjithë që ka shkuar në Lajme të shkuar. Ne do të vetë bësh në pikë. Pasi i kam parë në gazeta fotot e tyre, njohan një nga vrasësit që ishte Fatmir Haklaj, tha Gjoni, duke kërrikujtuar natën e 12 shtatorit. Dy makinat me atentatorët, tha jo, u larguan me një herë pas vrasës. Unë gjithë shka, tha Pëllumbesha Gjoni, pak sa e shokuar, ja thash mu pas doktor Berishës. Pasi mbaroi dëshminë e saj, Gjoni Jahu Sali ka kërkuar me çdo kusht të ardhen e Berishës, pasi sipas ia atëherë do të dalë fajtori i vërtet dhe shkaktari i ngjarjes. Për Berishën dhe Minarollin, gjyqtari Micko la sërish vendimin e shoqërimit të detyrueshëm, ndërsa nesër u caktua të dëgjojë rezultati i diagnozës së bërë nga mjekët për Fatmir Meto.